Kjo çerdhe që mban numrin 48 në njësim bashkiake numër 4 në Tiranë u premtua nga Erion Veliaj gjatë fushatës elektorale të rikonstruktohej, por për Lulzim Bashën pasardhësi i tij në detyrën e kryebashkiakut ishte i pa informuar pasi puna kishte nisur. Janë investuar 15.8 milion lekë dhe përfitojnë rreth 110 fëmijë. Të paktën këtë çerdhe kryetari i bashkisë nuk do të duhet ta ndërtojë siç premtoi gjatë fushatës elektorale, se ja ku e ka të ndërtuar. Por ato tjera që i ka gati me projekte, uroj të njësë punën që ditën e parë. Basha u shprej gjithashtu se puna pritet të filloj ose është drejt fundit edhe në 25 objekte të tjera arsimora dhe 30 rruga për bloqe banime. Ndërko që 14 tjera janë proces të prokurimit, puna do të filloj brenda muajt shtator, dhe 30 tjera janë gati për prokurim dhe uroj që do të prokurohen brenda këti vitin mënyrë që programi im ambicios për të shtrirë urbanizimin e vërtet me standarde europiane në çdo lagje të Tiranës, qytetit Tiranës, të shkojë ashtu siç është planifikuar, brenda përfundimit plot, brenda 2 vjeçarit të ardhshëm. Kjo sigurisht kërkon një vullnet të mbar politik, kërkon që gjërat shikon me realizëm, çfarë është bërë dhe është bërë shumë mirë të vlerësohet, çfarë mbetet për të bërë të bëhet. Dosjet e plota, tha Basha, do t'ja lërgë gati kryetarit të ri të bashkisë, Veliaj, por kryebashkiaku në detyrë nuk tha nëse do t'a pres vetë për t'ja dorëzuar apo jo. Kryetari i bashkisë që do të marrë detyrën, do të ketë të plota dosjet e punës, do të ketë të gjithë drejtuesit e sektorëve në detyrë, të gjithë drejtuesit, drejtorët e bashkisë do të jenë në detyrë, pra një gjithë siguroj që precedenti të mërshëm i tokës djegur të vitit 2011 nuk do të përsëritet.